Themi ato që bëjmë dhe bëjmë ato që themi. Kryeministri Rama del me mesazhin e rëndësishëm për të gjithë. Kryeministri Edi Rama ka pasqyruar përmes një postimi në rrjetet sociale turin e komunikimeve që drejtoresha e përgjithshme e tatimeve po bën me bizneset në lidhje me përfitimin e mbështetjes financiare nga paketa e zgjeruar. Rama bën të ditur se askush nuk do të mbetet pa marrë atë që i takon me ligj. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve, Delina Ibrahimaj në turin e komunikimeve të drejtpërdrejta me bizneset. Vizit në qendrën tregtare ku bizneset kanë përfituar mbështetje financiare nga paketa e zgjeruar. Sot janë 110.405 individ që kanë përfituar 40.000 lekë nga paketa e zgjeruar dhe 64.964 individ që kanë përfituar pagën e luftës nga paketa e parë. Themi ato që bëjmë dhe bëjmë ato që themi dhe askush asnjë nuk do të mbetet pa marrë ato që i takon me ligj dhe me zakon, shkruan kryeministri Rama.